Nuk kanë qenë të pakta rastet kur gjyqtar apo prokuror kanë hedhur togën e zezë për të veshur kostumin e deputetit. Edhe në parlamentin aktual ka përfaqësues të kësaj kategorie, pikërisht atyre. U drejtohet një nisëm që është depozituar sot në kuvend nga Partia Socialiste. Tauland Balla, në kryetari i grupit parlamentar të PS-s, ka prezantuar para gazetarëve nismën që ndalën hyrën në kuvend, gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk kanë kaluar procesin e vetingut. Propozimi që ne do të depozitojmë sot ka të bëjë me një shtesë në kodin zgjedhor që parandalon përfshirjen në listën e kandidatëve të gjithë atyre gjyqtarëve apo prokurorëve të cilët kanë dhënë dorëheqjen dhe nuk janë nënshtruar procesit vetingut ose e kanë plotësuar formularin e vetë deklarimit, por procesi i vlerësimit sipas parashikimeve të nenit 179 B të Kushtetutës nuk ka përfunduar. Mendojmë që ky është një hap i rëndësishëm. Propozimi ligjor do të depozitohet nga një grup deputetësh të Partisë Socialiste. Sigurisht, në radhë parë ne synojmë që të merren në konsiderat dhe të diskutohet nga komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore. Në rast kundërt, nëse Partia Demokratike do të vazhdojë të bojkotojë komisionin e reformës, ne do ta depozitojmë krahas propozimeve të tjera, do ta depozitojmë këto në rrugët që përcakton rregulloria e kuvendit dhe kushtetuta e Shqipërisë për amendamentet ligjore. Dërsa koha në dispozicion drejt 18 qershorit po shkurtohet, ndryshimet në kodin zgjedhor bëhen për herë më të vështira. Përveç afateve që ngushtohen, në ajër është edhe një klimë mosbesuese opozitës ndaj mazhorancës, teksa është paralajmëruar me 18 shkurtë dhe një protestë e madhe e PD-s dhe ALA-tëve në Tiranë.